Regula të reja për kontrolin e tenderve, sistemi i ri që do të ngrijet brenda pak muajve dhe tarif për kompanit që do të marim pjesë në tendera. Këto janë disa nga ndryshimet e propozuara në ligjin për prokurimet publike, që aktualisht ndodhet në proces konsultimi publik. Ndryshimi parë është shfuqizimi i përkufizimi të kontratave të konsulensës si dhe i loj të procedurës të prokurimit, shërbim konsulense duke aplikuar direktiven e bashkimit e Europian, ku kjo procedur nuk njëhet ciloj si i veçant. Një ndryshim tjetër është kryimi asaj që është emërtuar si pasaporta e prokurimit publik, një hapsire dedikuar në sistem për dokumentacionin e plot të një procedur e prokurimi, po ashtu në ndryshimet e reali gjore parashikohet se kompanit do të duhet të paguajnë tarif për të marrë pjesë në tendera, Tarifa do të përcaktohet me vendim të këshillit të ministrave. Po ashtu, kompanit garuese do të duhet të sigurojnë kontratën të kompanit e sigurimeve në 10% të vlerës sësaj. Një ndryshim tjetër është a e që lidhet me kritere më të repta për kompanit që të përfitojnë fonde publike, duke parashikuar opcionin e skualifikimit në rastet kur kompanit nuk kanë deklaruar pronarët përfitues. Në listën e risive është dekrimi organit që ndrorë blerës për tenderat që do të kryojt nga këshillin ministrave dhe do të asistojt nga organizma ndërkomtare për një periud të revjeqare, ndërko brënda nënt muajve nga hyrja në fuqi e ligjit, parashikojt që do kryojt edhe sistemi prokurimit elektronik dhe ndërveprimit me sistemet e tjera.